Merkel përpara se të largohet nga detyra bën premtimin e madh para kryeministrave dhe zyrtarëve të lartë dhe tregon çfarë do të ndodhë deri në fund të shtatorit. Deri në fund të shtatorit do të vaksinohen të gjithë gjermanët. Kështu ka deklaruar kancelaria në fjalimin e saj rreth situatës së COVID-19. Ajo pas një konference virtuale të zhvilluar me përfaqësuesit e ndërmarrjeve farmaceutike dhe kryeministrat e shteteve gjermane, bëri një deklaratë përshtyp dhe u tha qytetarëve, ku tha edhe se qytetarët mund të kenë nevojë të vaksinohen kundër COVID-19 për vite me radhë. Merkel tha se situata me COVID-19 është e ngjashme me gripin, ku të gjithë rivaksinohen kundër mutacioneve të reja të viruseve çdo herë. Kancelaria shtoi se pavarësisht shqetësimeve në lidhje me fillimin e ngadalë të prodhimit të vaksinimit në Gjermani, përpara se të largohet përfundimisht nga detyra, ajo siguroi se çdo qytetar do të vaksinohet deri në 21 shtator. Vaksinimi në Gjermani ka nisur në datën 28 dhjetor si në shumicën e vendeve europiane. Aktualisht janë vaksinuar rreth 1.93 milion qytetar, të cilët kanë marrë dozën e parë të Pfizer. Aktualisht, numri total infektimeve nga koronavirusi ka shkuar në 2.232.316, ndërkohë që numri viktimave është 58.396 në të gjithë vendin që nga fillimi pandemisë. Situata në BE paraqitet mjaft e acaruar për shkak të vonesave në shpërndarjen e vaksinave anti-Covid në vendet anëtare, pasi kompanitë farmaceutike kanë lajmëruar se kanë probleme me prodhimin e tyre. Megjithatë, BioNTech dhe Moderna, të cilat kanë lidhur kontrata me BN, kanë premtuar prodhim masiv dhe të shpejtë të tyre.